Projekti Sankas është një nga projektet më të rëndësishme që mbështet sigurisht veprimtarinë e policisë shtetit në luftën kundër krimit organizuar, me fokus kryesisht kultivimin dhe trafikimin e kanabisit. Dhe sigurisht u gjej vend për të falendëruar Komisionin Europian që me financimin e këtij projekti edhe një herë pra shpreh mbështetjen për prioritetet që ka Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit, por një falënderim nga zemra edhe për implementusin e projektit, Ministrinë e Brendshme italiane. Lufta kundër krimit organizuar është fokus dhe prioriteti më i madh dhe më kryesor i Ministrisë së Brendshme. Mbështetja e projektit Sankas mendoj që sigurisht do t'jap efektet e veta. Unë e di që në kuadrë të këtij projekti tashmë janë kryer fluturimet e para, dhe po kështu jam informuar dhe më vjen mirë të ndaj dhe me ju që raportet e para të fluturimeve kanë qënë pozitive. Kështu që unë mendoj se ky rezultat nga tregon që jemi në rrugë të mbarë, por sigurisht që në këtë rrugë jemi bashkë. Ne si Ministri e Brendshme jemi shumë të angazhuar edhe pa tjetër që mirëpresim që ky projekt të përfundoj me sukses, pa diskutim që bashkëpunimi me policinë e shtetit nuk e vë në dyshim, ashtu si që ka qënë do të vazhdoj tjetë në nivele shumë të larta. Shpresoj që si që tash fillim projekti tjetë një vlerë shtuar, dhe unë uroj që të gjithë komponentët e projektit të përfundojnë apo të realizohen me sukses, sepse kështu besoj edhe ne do të kemi mundësi të themi në fund të ditës para qytetarëve tonë që po, ne kemi bërë diçka, por sigurisht së bashku. Projekti Sankas është një projekt i rëndësishëm për sa i përket policisë së shtetit në luftën kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit. Projekti i përqendroi gjitha energjitë në prezantimin e tij tek përfituesit kryesor dhe palët e interesuara, duke shpjeguar rëndësinë e tij, mjetet që ofron në drejtim të luftës kundër kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike, të kanabisit. Në komponentin e parë edhe këtë vit, ne jemi Guardia di Financa ka ndarë me shërbimet dhe bashkëpunimin ndërkombëtar policor planin operativ të monitorimit nga ajri për vitin 2018, që është nga 5 prill 2018 deri në 15 maj 2018 do kryen 42 fluturime nga projekti Sankas. 16 shtator 2018, 31 tetor do të kryen 43 orë fluturimi. Pala italiane do të financojë rreth 100 orë fluturime, të cilat do zhvillohen nga data 16 maj 2018 deri në 15 shtator 2018. Komponenti i dytë i rëndësishëm është dhe përfunduar puna për vlerësimin e nevojave në lidhje me zjerimin e përdorimit komisariatit digital dhe ngritjen e laboratorit humbulltues. Komponenti tretë, që është më së rëndësishëm, është ekipi i projektit ka punuar për informimin e palëve të interesuar, ku përfshihet policia e shtetit, prokuroria, si dhe shtetet anëtare të BE-s, kryesisht nëpërmjet oficerëve tanë të kontaktit, për të krijuar, financuar hetime të përbashkëta, lidhur me hetimin e trafikimit dhe kultivimit të kanabisit, që është aq shumë e rëndësishme për parandalimin dhe goditjen e këtij fenomeni. Si përfundim, unë dua të shpreh se bashkëpunimi dhe partneriteti shumë i mirë që ne kemi krijuar me njëri tjetrin do të çojë në hapa cilësor në luftën kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabis. Sono Gian Piero Messinese e sono un jam tenent koloneli policisë së shtetit italiane dhe jam edhe pra lideri i këtij projekti. Është një kënaqësi e madhe që të mirëpresim këtë event dhe t'ju urojmë mirë se ardhje në këtë event në Akademinë e Policisë së Shtetit Shqiptar, të cilit i jam mirënjohës që na ka mirëpritur këtu, pra na ka hapur dyert, dhe këtu kemi këtë mbledhje të dytë të komitetit të palëve të interesuara për këtë projekt. Kemi bërë, do të thosha, mjaft takime në përpjekje për të fokalizuar mbi nevojat e paraqitura
në ato pikat kyçe pra keywords të vetë projektit. E kam fjalën në mënyrë të veçantë për veprimtarit që kemi bërë për të përditësuar dhe për të përmirësuar e për të implementuar pra komisariatin digital, për të përpunuar me mbështetjen e analizës së riskut, të rrezikut pra të policisë së shtetit dhe të zyrave të tjera kompetente të ngarkuara për analizën e lokaliteteve të zonave ku është e mundur të mbillen fara droge, pra për marijuana në mënyrë të veçantë, flasim, dhe në fund edhe mundësin për të, me anën e këti projektit, që të financojmë në këto dy vjetë takime operative në dërmjet punojësve të policisë, magistratëve, gjyqtarëve, prokurorëve shqiptarë dhe vendeve të bashkimit europian, në rastet kur ka një veprimtari kriminale që ka të bëj pikërisht me trafiku ndërkombëtar të kanabis. Jam këtu me cilësinë e përfaqësuesit të autorizuar të prokurorit përgjithshëm në Komitetin e Palëve të Interesuar për zbatimin e projektit. Përfshirë ajo në tukë që momentin e parë që është, si thushu, u lançuar projekti, ishte me vlerësim pozitiv, për vetë faktin sepse lufta kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit është një nga prioritetet e punës së institucionit të prokurorisë, ka qenë dhe vazhdon të mbetet një nga prioritetet, por dhe, si që thamë drejtu, është një aktivitet që organizohet në shumë vende, nuk është një organizat që organizohet në një vend të vetëm dhe ka nevojë për një bashkëpunim dhe koordinim midis strukturave të ndryshme. Ajo që ne vazhdimisht kemi problem paktën në aspektin e administrimit të provave, është marrja e provave jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, sepse procedurat janë të gjata, kërkon kohë e tjera me radhë. Referuar komponentit tretë këtu duhet ta vlerësoj shumë pozitivisht faktin sepse kemi pasur disa rezultate konkrete shumë të prekshme, themi ne, pra shkollë të shkurtër sa funksionon projekti. Kështu që mendoj se projekti e ka arritë plotësisht atë efektivitetin dhe synimin e tij, që të organizonte, lehtësonte takimin dhe të jepte mundësi palëve të komunikojnë njëri me tjetrin. Tash i takon secilit prej nesh ato provat që janë administruar të vlerësohen pastaj edhe të shpresojmë që dalim me rezultat pozitiv. Jemi të hapur dhe në çdo rast që do ketë, si thosh, nevojë për të kryer hetimet e tilla, do keni disponibilitetin ton dhe gatishmërinë e gjithë institucioneve të prokurorisë. I'm extremely pleased to greet you all here on behalf of the delegation of the European Union. Jam kënaqur të përshëndes në emër të delegacionit të BE-s me rastin e takimit të dytë të palëve të interesuara. In mid September 2017. I cili ka filluar në mes të shtatorit 2017 dhe ky është takimi i dytë dhe mund të shohim që tashmë takimin e dytë mund të shohim që janë ka pasur mjaft arritje. Më lejone të them se në kontekstin politik jemi shumë të ndërgjeshëm për lançimin e strategjisë së zjerimit në 2018 në shkup, pra e cilja për herë të parë në 15 vjetë e rrit marrëdhënien me rajonin dhe nëpërmjet kësaj strategjie është rikonfirmuar nga Komisioni Evropian dhe në këtë strategji, sipas kësaj strategjie ne po shohim mundësinë nëpërmjet këtij projekti që të adresoj çështje që kanë të bëjnë me zbatimin e ligjit që është një nga standardet më kryesore i cili në bazë të cilit do të vlerësohet pra zhvillimi dhe ecuria e vendit. Lufta kundër krimit të organizuar është një përparësi për Shqipërinë dhe për të gjithë komunitetin ndërkombëtar. Ne e dim që krimi organizuar transnacional është në fakt një kërcënim për sigurinë e cili pengon zhvillimin në kontekstin social, ekonomik, kulturor të gjithë shoqërisë. In this regard, I want to thank Minister of Interior Jafai. Në atë aspekt, do doja të falënderoja
ministrin e Brendshëm zotin Xhafaj, zonë ministren Voda dhe të gjithë ekipin e tyre për punën dedikuar që bën dhe numër në rritje të partneriteteve për në këtë luftë. Si që kam thënë, po prodhojnë rezultatet e para dhe në 2017 për herë të parë pam, për herë të parë në 10 vjeçar pam një ulje drastike në kultivimin jashtë të kanabisit. Ja ku jemi këtu me projektin Sankas, në të cilin Bashkimi Evropian bashkëfinancon me Italinë për të kryer mbikëqyrjet ajrore bashkë me Guardinë e Financës. Ky takim i sotëm është shumë i mirë, është një mundësi e shkëlqyer për të inkurajuar të gjithë partë interesuara për të shprehur përparësitë e tyre dhe nevojat e tyre që mund të adresohen nën këtë projekt, pra nën projektin Sankas. Më lejone, zonja dhe zotrin, që të përfundoj fjallën time duke ju uruar gjithë të mirat, duke qënë besim plot që rezultatet e takimit të palët interesuara do të afortën dhe mëtej bashkëpunimin tashmë të shkëlqyër në dërmjet projektit dhe palëve të interesuara.